horoskopi për ditën e sotme. Dashi, nëse askush nuk ju ndihmon, do ta keni shumë të vështirë të zgjidhni problemet e përditshme të jetës familjare. Demi, tregoni të gatshëm për të ndjekur këshillat e një miku dhe nuk do të mendoheni. Nëse jeni në kërkim të një dashurie të re, do ta gjeni. Binjakët, falëmarrëdhënies favorshme që ju jetuaj kanë ndërmjet tyre, juve do t'ju krijohen disa mundësi shumë të mira për të përfunduar një projekt. Gaforja, rutina dhe impenjimet e vazhdueshme ju rëndojnë shumë bisupe dhe ju vazhdoni të ëndërroni pushimet. Programoni diçka speciale për mbrëmjen. Luane, asgjë nuk funksionon sipas dëshirave tuaja, ndoshta për fajtë të hënës, për shkak të nervozizmit, apo ndoshta për shkak të lodhjes. Vyzhëresha, jeni në një formë të shkëlqyer dhe fitimtar në çdo fushë të ekzistencës tuaj. Gjithçka do të vazhdojë të shkojë mirë. Peshorja, keni burime të jashtëzakonshme për të përballuar çdo të papritur dhe për të organizuar në mënyrë inteligjente ditën e sotme. Akrepi, sot mund të shënohet ndonjë moment i pakëndshëm në marrëdhënien në çift. Duhet jeni më diplomatik se zakonisht dhe mos e teproni me kërkesa ndaj partnerit. Shigjetare, situata ujore ju bën të mundur që të zgjidhni pa shumë lodhje disa probleme që ju mundojnë prej kohësh. Britsjapi, inteligjenca, fantazia dhe aftësia juaj për të përfituar nga fati janë armët më të sigurta që do t'ju çojnë në përmirësimin e pozicionit tuaj. Ujori, shumë gjëra të vogla sot do të vijnë në vendin e tyre duke ju dhuruar qetësi dhe siguri financiare. Dita do t'jetë pozitive edhe për çështjet sentimentale. Peshqet, përfitoni nga gjithçka që mund të gjeni gjatë një udhëtimi ose gjatë një kontakti me njerëz të rinj. Anullojeni takimet e planifikuara të mbrëmjes.